Mishi i lopës mund të jetë shkaktar i kancerit. Shkencëtari gjerman dhe fituesi i çmimit Nobel në lëmin e filozofisë ka konstatuar që virusi i omir i studiuar i cili shfaqet tek lopët mund të shkaktojë kancerin tek njerëzit. Konsideroi që kafshët shtëpiake mund të jenë shkaktari direkt të kancerit të zorrës së trashë tek njerëzit. Kemi të dhëna eksperimentale që e konfirmojnë këtë tezë. Mirpo, këtë tashmë duhet ta vërtetojmë, ka theksuar Hausen. Edhe shkencëtarët e tjerë më herët kanë tërhequr vëmendjen që përdorimi mishit të kuq, mishit të gjedhit, të viçit, të kalit, të deles dhe të derit rrit rrezikun e sëmundjes nga kanceri kolorektal. Mirpo Hausen konstaton që rreziku vjen vetëm nga mishi i gjedhit, por edhe nga qumshti i lopëve. Edhe pse kjo nuk duket edhe aq e pabesueshme. Shpjegimi tradicional është lidhur me përgatitjen e mishit për ushqim nga zgara. Ndërkaq, nga aty janë nxjerr konstatimet që mishi i pjekur në zgar çon në formimin e kancerogjenëve. Kjo tezë humb rëndësinë, meqë kancerogjen të tillë formohen edhe në rastin e fërgimit të mishit të peshkut dhe të pulës. Ndërsa askush nuk çan kokën që përdorimi i mishit të shpezëve dhe peshkut shton rrezikun nga kanceri i zorrës së trashë, thekson ky shkencëtar. A i gjithashtu tregon që niveli sëmundjeve kolorektale nga kanceri ishtë rritur shumë pas luftës së dytë botërore. A i shtë i bindur që kjo në mënyrën më të drejtë për drejtë është e lidhur me atë që në këto shtete është bëri popularizuar mishi importuar i gjedhit. Shkencëtari gjerman shton edhe që në shtetet aziatike shumë më rallë ndodhin sëmundje të kancerit në gjendrat qumështore, për shkak se në këto shtete minimalisht përdoret në ushqim qumshti lopës dhe prodhimet e qumshtit. Hausen në numrin e fundit të revistës ka bërë publike që ka studiuar shkaktarët e gjakut dhe qumshtit të lopës dhe që në ta ka zbuluar elementë ADN-s të cilët mund t'i përkasin virusit të panjohurit i cili ka mundur të jetë shkaktari kancerit.